Qeveria e Kosovës, duke folur për takimin e së mërkurës për dinari në Bruxelles, ka thënë se përpjekjeve të tyre për integrim në komunitetin serb ale serbe, ju përgjigj tani me kërkesën eksplicite që shkalohet nga një sistem paralel ilegal në një sistem paralel por legal. Këto komente qeveria e ka bërë pas dështimit të takimit të shtatë në mes të Kosovës dhe Serbisë, për kësaj shkronegociatorit kosovar Besnik Bislimi dhe atij serb Petar Petković me ndërmjetësimin e Miroslav Lajçak për çështjen e dinarit. Sipas komunikatës për media nga ekzekutivi i kanë thënë se Serbia ka propozuar kalimin në një sistem kur paralelizmi siguron mos integrim dhe prezencë të Serbisë në Kosovë përmes institucioneve të saj. Gjë kjo e papranueshme për palën tonë, vullnetit tonë për një zgjidhje funksionale që garanton vazhdimin e mbështetjes për qytetarët e komunitetit serb. Pala serbe u përgjigj me propozimin që në të rësi synon legalizimin e strukturave të saj paralele ilegale që operojnë në Kosovë rrjedhimisht jashtë kornizës së bisedimeve për çështjen theksuan ata. Për këtë nga qeveria ka potencuar se përmes kërnegociatorit të saj ka shpëru keqardhjen për këtë regres, ndërkohë që gjatë negociatave ka qenë dukshëm tërheqja e qëndrimeve të Serbisë dhe nga vetë pozicionimi i saj dhe komentet dërguara në këtë javë, andaj bëhet e qartë se ka qenë taktike e Serbisë që të pamundsohet një zgjedhje për këtë situatë.